Prištinu, idem na jedno mjesto, Bože Maj, malo tu blizu Gračanice da te čujem malo. Kako da. Mi živite ovako, kako ide robota? Pa evo, ide nekako. Ovi filmovi, kako su filmovi, dobro. Čeli, kad je bio, se sjećaš? Da. Tako je. Mënyra se si i drejtojnë njëri tjetrit vëlla do ta ndjekun këtë çështje mos kimera, kështu që tregon në lidhje të forta. Ju e përmend edhe pak më herët, por thatë që do t'i rikthesht me një koment për një koment fundit në lidhje me këtë audio përgjim, por dhe çfarë tregon kjo për lidhjet e forta me shërbimin sekret serb dhe çfarë pritet në vazhdim, zoti Shala? Pikrisht të apostrofuarit ishin pjesë përbërës në institucionave tona. Pra njëri ka punuar në dogonë në Kosovë në 2004, tjetëri ka punuar në policinë e Kosovë dim pas shpallës e pavarësisë, pra në muajt e partë të 2009, dhe pikrisht janë profili tyre për shtatet pikrisht agenturave të servisë, sepse kanë shërbyer në institucione, kanë lidhje të tyre mbrenda institucione përkohëse, njëkohësisht janë persona që kanë influencim në rajonin ku kanë jetuar dhe vepruar, dhe biznesi i tyre primar ishte me shitjen e tokave dhe pronave. Pra kjo ka hyrë në atë modus operandin e argumentimit më të gjithë në rast se një ngjarje aty do të ndodhë, por që nuk e kanë pritur dhe mikë pritur që mekanizmi i onë mund t'i përgjoj në formatën ashtu që shka ndodur nga anë e tyre, e argumenton faktin që lidhshmëria është më gjatë se sa që pretendohet. Pra, kjo e argumenton dëshmin që ta persona kanë qenë në kontakt të vazhdushëm, jo vetëm para 3 viteve si ka arsi informacion nga një agencion mikë i AKI-së, por që bashkëpunimi tyre ka qenë reciprok edhe me vitet e tëra, sepse ky komunikim e jep këtë argument të fuqishëm se këta kanë shërbyer dhe kanë punuar në interes edhe për interesat e shtetit të servis. Zoti Shala, më lejoni edhe një koment të fundit, me çfarë reagimesh është pritur në Kosovë ky zbulim? Unë fatë po të një shkëputë të teknika, a më të arri përsëris një pytjen? Doja të dija se me qëfar reagimesh e kanë pritur në Kosovë opinioni publik këtë, letemi këtë audio përgjim, këtë aksion të policisë, këtë zbulim? Mund të jipet në formën vizuale, pra një tërmet me shkallë 8.5 magnitutës, pra një tërmet i fuqishëm i cilë ka për institucionet përkatëse shoqërinë shqiptare, kosovare në tansi, sepse e kanë kuptuar qartë azit tani me si Serbia ishte prezente gjatë këtyre 24 viteve, pra narrativa dhe deklarimet e her pasërshme të mekanizmit sigurisë dhe ati politikë që ka spionohet në teritorin e Kosovës, nuk është që ishin të pranushëm nga one e shqiptarme dhe kanë për këtë gjë vetëm si formë deklarative, por që tani me këtë aksion është dëshmuar dhe mendoj që është sensibilizuar opinioni i gjërë në Republikën e Kosovës, që do duhet jenë të kujdesshëm, do duhet këtë syselësi, por një kosisht ne do duhet presim edhe reagimet më të tjeshtë, sepse skenarët jenë të më të ndryshëm, ne dimi që nga skenarët më të ndryshëm mund tjetë edhe aktivizimi i athirive të një herë pasërme që kanë ndonë në teritorin e Republikës Kosovës për gjëja bomba dhe eksplozive në vendet dhe objektet të caktura, pra kjo mund tjetë nga skenarët të ndryshme dhe sa ma ofër shtatorit në një vjetorin e sunmit terrorist në Kosovë, mund kemi edhe nëzitja dhe deklarimet më të ashparta dhe veprimet të mundshme të strukturat të caktura të Beogradit në drejtim të Kosovës.